Pak çaste pas pretensës në gjykatën e Tiranës ndaj kreut të bashkisë Vlorë, Shpëtim Gjika, ku ky i fundit rrezikon 4 vite burgim, një incident të shënuar nëpërmjet përkrasjeve të Gjikës dhe Yzeddin Trokës, qytetar nga Vlora, teksa është dashur ndërhyrja e policisë së gjykatës për të qetësuar situatën. Këto janë pamjet e momentit të incidentit, teksa Troka deklaron se është dhunuar fizikisht nga përkrasit e Gjikës. Pas incidentit, Troka ka shpjeguar për media se ndoqi seancën e sotme të pretensës ndaj Gjikës, pasi aty me të padrejtë kreu i bashkisë Vlori ka prishur para 6 vitesh shtëpinë. Ç'u quheni ju? Unë quhem Yzeddin Troka. Dhe Gjika besoi që pavarësisht se unë jam gjykatës, unë jam një qytetar që jam dëmtuar, e kupton? Mori atë që meriton të paktën nga sa u fol aty. Tunda kokën dhe një nga ata zotrin që ka qenë shoferi i Gjikës. Një guri Selimi, edhe një person tjetër, më morën zvarë, më shtyna, jo vetëm më shtyna, po më morën zvarë.